Cilat vende i keni vizitu ma te për, ku keni fotografu, ku keni qenë, në cilat zona? I kom kalu gjitha zonat kryesore. Kom pas fatë se me një mënyrë që nuk kam qeni i akreditum, atëherës kom pas mundësi me ardhë si disa gazetarë që kanë ardhë 5 ditë kanë dejtë më blace, e mande kanë janë këthy në Londre, janë këthy... Kanë po, vizë. Po kanë lëvizë. Unë e kom qenë 3 muaj, e kom briti që është prej Blaces, Tiranën, Kuksin, Koshare, mandej kemi hy me ditën e parës, ditë sotet kemi hy në Kosovë me forin, e faktikisht e kom gjithat rrugëtimin, kom materiale dhe plus prej demonstratave neve shqiptarve në Angli, që kemi bu para se me të fidon bombardimi, e kom përcjell, do me thonë, edhe para prakisht i kom përcjell këto sende, ashtu që është një farë për mbledhje. Ta ashti, kemi sinqert, ka fotografia që ka tasaj kohë shumë më të mira, se kanë qenë fotografat më të mirë të botës, në atë kohë na kemi pas fatin që ndoshta ka qenë një ndër konfliktet më të mbulume, jo për së mbrenda në Kosovë, po prej si ashtë, ka qenë njeni prej matën bulumbe, prej medjave. A pas fokus, sepse më njerë pas Rëbenicës, po në duatë një luft tjetër në Balkan. Absolutikisht, ka qenë një moment kur medjat përëndimore, edhe politikanët kanë thanë, nuk po dojnë atë në ndodhë. Srebrenica edhe njëherë, edhe atë mos fatin e Srebrenicës ka qenë fati i jonë, faktikisht, edhe që intervenimi ka ardhë shumë maheret. Po edhe populata, edhe UÇK-ja ka qenë ma e pregaditur ata në brenda Kosovës, e kanë organizu popullin që ka qenë në përmale, nuk e kanë lanën bashkë në durt të ushtri sërbe, apo kuptom, po e kanë grupu në përvende ku kanë mujt me imbajt shumicën, them, të sigurët. Kemi qenë ma të organizum, kemi pas fatin, shumë thjeshtëm. Po, sa ka qenë e vështirë me dëpërtu, sepse ju këni qenë një kosisht edhe në kampin UÇK-s në Koshare. Sa ka qenë e letë me dëpërtu për juve, duke qenë një individ pa e përfaqësuar ndonjë media, a ju besonin, sepse ka qenë një kohë lufte, ku gjithçka është pritur nga secili person. Vështirë normal që ka qenë, une për shembull. A keni qenë në rrezik ndonjëherë, sepse ndoshta edhe... Në rrezik. Në atë moment kur të mrish, në atë vjen e frontit, ti je më në rrezik, po ajdin si nuk është së kur tash kur e mendon via frontit edhe është një vend i rrezikshëm, po kur të afrohesh ti gradualisht, ajo friga fillon normalizohet edhe me një mënyrë shumë ma let duket, se sa që e mendon prej këtu via frontit, kur je afer frontit, atëherë ka njerës që e din ku është via frontit, dhe tëjnë, anena zbonë, kënena zbonë, edhe të mbajnë me një pjesë sigur, të përkuptonë.